Një projekt gjigant për ndërlidhjen direkte e elektrike të Greqisë me Austrinë dhe Gjermaninë nëpërmjet një kabli përmes Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor u ka propozuar ministri grek i Mjedisit dhe Energjetikës Kostas Skrekas homologëve të tij europian. Nëpërmjet tij Greqia do të ushqesë këtyre vendeve energji të gjelbër të prodhuar nga burimet e rinovueshme të energjisë. Ekume katathesi mia protasi. Kemi paraqitur një propozim ndaj homologëve të mi të Austrisë dhe Gjermanisë për konstruksionin e një ndërlidhje elektrike që do të lidh Greqinë nëpërmjet Shqipërisë dhe vendeve të tjera në veri të saj me Austrinë dhe Gjermaninë Jugore. Flasim për një linjë të re që në fillim do të jetë me 3 gigawatt dhe do të arritë të transmetojë më vonë deri në 9 gigawatt energji elektrike. Greqia është vendi 8 në botë sa u përket burimeve të rinovueshme të energjisë dhe vetëm para dy javësh ato mbuluan kërkesat e gjithë vendit për energji elektrike për rreth 5 orë, duke shënuar një rekord të ri në prodhimin e 3106 megawattorësh energji elektrike. Gjithashtu Ministria Greke e Energjetikës deklaron se ka filluar zbatimin e një projekti prej 10 miliardë eurosh për rritjen gati 2 herë të kapacitetit të lidhjeve elektrike të Greqisë me Bullgarinë, Maqedoninë e Veriut dhe Italinë dhe 3 herë më shumë me Shqipërinë. Janë mbi 10 miliardë euro, dyfishojmë ndërlidhjen elektrike me Bullgarinë nga 2 në 4 gigawatt. Deri në mesin e vitit 2023, kjo vepër do përfundoj. Në këtë iniciativë zënë vende dhe projektet për ndërlidhjet elektrike të vendit me Kiprën dhe Egjiptin, me qëllim transmetimin e energjisë gjelbër në Greqi dhe më pas eksportimin e saj në Europë. Në kushtet e krizës energjetike botërore, synimi kryesor i Athinës është që deri në vitin 2030, prodhimi i energjisë nga burimet e rinovueshme të shkojë nga 46% që është tani në 80%. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.